thënë një gjë që bota sot nuk është një lloj siç në 2016. Bota sot ka shumë probleme siç në 2016. Është një luftë e madhe në Ukrainë, është një luftë më e madhe në Lindje Mesme dhe në këtë këndvështrim është fokusi tek Kina, gjithashtu që administrata Trump ka pasur dhe vazhdoi ta ketë përsëri dhe në këtë këndvështrim të problemeve që ka sot bota, Kosova me Serbinë është gjëja e fundit si temë që mund të kenë në tavolinë. Por tashi mund të kemi një rikthimin e disa ideve dhe disa projekteve që për Kosovën mund të jenë problematike dhe mund të jetë më shumë imponuese si administrat ajo Trump, nëse kanë për qëllim të zbatojnë asociacionin për shembull në Kosovë, mund të arrijnë në pikën ku administrata Trump do t'i imponojë qeverisë Kosovës një zgjidhje ashtu siç e mendon administrata amerikane dhe qeveria e Kosovës mund të mos jetë në gjendje të, le të themi, të reagojë ose të japi fjalën e vet në këtë rast. Qartë, le të them, ne do të përfshijmë bisedë edhe zoti Medlir Mema, që është profesor i shkencave politike. Zoti Mema, shumë faleminderit që jeni me ne, kënaqësi të bisedojmë. Faleminderit, përshëndetje. Mirë, unë po e vijoj aty ku po diskutoni edhe me Ledionin sa i takon impaktit në Shqipëri dhe në Kosovë, por edhe në të gjithë narrativën në raport me NATO-n dhe konfliktet pret një energji të re nga Trump apo një ndjenjë pasigurie tek partnerët e vegjël? Jo, mendoj që kolegu e tha shumë mirë, fakti është që shumë e vështirë për të parashikuar tash për disa veprime të zotit Trump. Ndërsa nëse ai ka një kartë vizite, kartë vizite e tij është pa parashikueshmëria, pra është e vështirë për të parashikuar se si do të veprojë për shkak të natyrës së tij transaksionale. Ndaj me të gjithashtu pesimizmin në lidhje me rolin që Kosova ati mund të luaj në Kosovë ose në rajon në përgjithësi, për shkak se edhe në ditët më të mira, për shkak në ditët e zotit tim administratës zotit Biden, politika amerikane ka qenë një politikë problematike, thoja unë, për interesat shqiptar në rajon, që do thotë që një administratë të Trump ndoshta e bën edhe më të vështirë. Ndërkohë, raport me çështjen e Ukrainës, çfarë do të presim ndryshe nga Trump? Ka bërë një deklaratë që do ta mbyll brenda 24 orëve, do ta mbyll para se të futet, madje në shtëpinë e bardhë. Pret realisht një ndryshim efektiv apo është më shumë në kuadrin e premtimeve? Sigurisht në kuadrin e premtimeve, sigurisht ai gjithashtu mendon dhe dëshiron që nëpërmjet presionit financiar dhe ushtarak që mund t'i bëhet Ukrainës pra tërheqjes ndihmës ushtarake dhe ndoshta ndihmës financiare, t'i bëhet presion Ukrainës që të dalimi nga ose të pushoj së luftuar ndaj Rusisë. Fakti është që Ukraina është një vend i pavarur, do ta ketë më të vështirë për luftuar, por nuk besoj që është tërësisht në duart e zotit Trump për të përfunduar ose jo këtë konflikt. A do të ketë presion të madh nga zoti Zelenski? Patjetër që po. Unë mendoj që kjo është ka qenë një parasysh pse zoti Zelenski shkoi edhe në Kursk për të pushtuar një pjesë territorit të rusë, ishte pikërisht për ta pasur si një themi kartë në duart e tij për të shkëmbyer me territorin e Ukrainës në të ardhmen, duke parashikuar ndoshta të ardhmen në fuqi. Por mendoj që përforcimi i forcave ruse nga forca të Koreas së Veriut gjatë kësaj jave të fundit, do thotë që unë mendoj që do 3-4 muaj të ardhshme Kursk do të jetë plotësisht i rimarr nga Rusia dhe do ta vë Ukrainën në një pozitë shumë të vështirë, duke konsideruar gjithashtu edhe përparimet dhe avancimet ruse në frontin lindor të Ukrainës. Pa të gjitha këto më bëjnë pesimist në aspektin e Ukrainës, por përfundimisht Ukraina gjithsesi është një vend i pavarur që nuk mund të imponohet një paqe që nuk e dëshiron nëse nuk e lëvërdis. Por unë nuk shoh asnjë lajm të mirë për Ukrainën në këtë aspekt, presioni do të jetë në rritje. Dërgoj Ledion dhe i pyet fundit që ta mbyllim, bashkë i takon integritetit të NATO-s, pret ndryshime radikale? Nuk presoj ndryshim radikal. Unë kam përshtypjen që Trump kishte të drejtë gjatë 4 viteve ku ka qenë president për rritjen e shpenzimeve dhe në një farë mënyrë lufta në Ukrainë i dha të drejtë që duhet rriteshin shpenzimet. Sot NATO është në një gjendje shumë të ndryshme se ç'ishte para në vitet 2016-2020, pra shpenzimet janë arritur shumë për shkak të luftës në Ukrainë. Marrëdhëniet me Rusinë nuk janë njëllojësisht në atë kohë, lidhjet e gazit dhe naftës janë shkëputur në një masë më të madhe, por është një lloj mundësie edhe për NATO dhe për vendet e NATO-s të mbështetet që janë pjesë e saj e shtetet europiane të jenë më të ndërgjegjshme, që nuk ka pse të jenë gjithmonë le të themi të varur nga Shtetet e Bashkuara. Duhet të jenë le të themi të zotët ose më të përgjegjshëm edhe vetë fillojnë të shpenzojnë më shumë dhe marrin më shumë përsi për mbrojtjen e tyre. Pra nuk duhet ngelet gjithmonë në dorë të amerikanëve. Ishte një
shprehje shumë interesante që kam dëgjuar në Francë, nuk mos gaboj, e tha presidenti Macron o dikush në publikun francez që nuk mund të lëmë mbrojtjen e Evropës çdo 4 vjet në duart e votuesve në Wisconsin. Pra, në një mënyrë kjo është ajo që duhet të ndryshojë Europa, të jetë më ndërgjegjshme, që duhet të marrë disa gjëra më shumë përsipër, më shumë shpenzime, nuk duhet të presi se kush do vinë në Amerikë ose jo si president. Amerika ka pjesën e vet, Amerika është NATO praktikisht, 65% e buxhetit është Amerika, pa Amerikën nuk ka NATO në këtë rast, por nuk pres në një ndryshim të madh në integritetin, nuk ka për të shpërbërë NATO absolutisht, madje është një forcë jashtëzakonshme e politikës së jashtme amerikane dhe i ka mbjetuar dhe mbjetoi edhe një, le të themi, asaj si përfundoi lufta në Ukrainë. Kështu që dhe europianët kam shtypjen që nuk se po e shohin ose po e takojnë për herë të parë Donald Trump, është era e dytë që e takojnë dhe kanë marrë mësimet, kam shtypjen, nga era e parë. E qartë, Ledion, shumë faleminderit që isha me ne. Kënaqësi. Dërko, me lirë, e mbyllim bisedën bashkë me disa pyetje, në rrasë se koha do të premtoj. Fillimisht një koment për NATO, në rrasë se ke, Ledioni tha që nuk pre ndryshime radikale, por presioni ekziston. Pa tjetër, presioni ekziston dhe nuk është nevojshme që të ketë një veprim të qëllimshëm nga ana administratës zotit Trump, por pyetja është, a është zotit Trump i gatshëm që të futet në luftë me Rusinë nëse Rusia merr për shembull Estoninë, ose Letoninë, ose Lituaninë. Dhe nuk jam i sigurt që përgjigjja është shumë e qartë. Në të natyrën përsëri të paparashikueshme zotit Trump, por edhe të themi të paralajmërimeve që ai ka bërë gjatë administratës së parë të tij, nuk jam i qartë dhe i sigurt që ai do të ndërmarrë një veprim ushtarak nga Rusisë për të mbrojtur Estoninë. Në momentin që pastaj ky veprim nuk ndodh, atëherë shpërbëhet NATO, sepse pastaj cili është kuptimi i NATO-s në këtë kontekst. Pra kjo është e para. Elementi i dytë pastaj në lidhje me pyetjen tuaj ka të bëjë me atë që unë paktën shikoj, një zhvendosje të interesave dhe të themi të interesa amerikane nga Evropa për në azim fajsore. Pra, të gjitha ta udhëheqjes që janë edhe përqarëse dhe Trump, synojnë që tjetë përforcojnë më shumë pozitët e Amerikës në Azi, se sa në Evropë. Shikojnë Evropën si një element të skaluarës, dërsa Azin si epicendrën politike, ushtarake dhe ekonomike të sotshmes dhe të ardhmes. Nërko, lidur edhe me raportin tregtar në botë, beson se mund të ketë politika izoluese nga ana e Shteteve Bashkuara? Varet se çfarë quajmë izoluese, Shtetet Bashkuara do vazhdojnë të luajnë një rol të rëndësishëm në botë, por është e qartë që zoti Trump ka një tendencë më të madhe se të tjerët për të përdorur tarifat si formë temi të një presioni ekonomik për të arritur qëllimet e tij. Mendoj që nëse pyetën Trump dëshironi të kesh tarifa ose jo, ai do të thotë jo nëse ti më jep atë që dua. Por nëse nuk jep atë që dua, do të përdor tarifat. Në këtë sens nuk është se ka një, këtu kemi vazhdimësi të politikës amerikane, sepse mos harrojmë që gjatë administratës së parë zotit Trump, ai ka përdorur tarifat në mënyrë të vazhdueshme, ndërkohë që zoti Biden i ka vazhduar ato tarifa, në fakt ka shtuar ato në rastin e Kinës. Në fakt dëgjoj disa zëra edhe nga e majta që pash një argument të kundërt nga që sapo po flasim tani, argumenti tyre është që do të jetë ai do të eliminojë disa vetë tarifa në lidhje me Kinën dhe Kina do ta bëjë edhe më të fortë nga çështë. Pra, nuk është se ka një paqartësi as në kritikën nga zotë Trump, unë mendoj që tarifa do të jenë pjesë e arsenalit temi të politikës së jashtme, pjesë e presionit. Tarifa asnjëherë nuk është një objekt në vetvete, pra interesit kombëtar, e tarifa është gjithmonë një instrument i politikës së jashtme amerikane, ka qenë gjithmonë dhe do të vazhdojë të qëndrojë. Në qartë, dhe pyetja e fundit, një tjetër surprizë nga Trump në zgjedhje, pothuajse çdo sondazh nuk favorizonte një fitore të votës popullore nga ana e tij dhe aq më tepër një fitore të thellë të Trumpit pasi flisnin për një gar neck to neck, siç thonë amerikanët. Fitoria, dy gjëra. Së pari, fitoria është brenda margjit temit të parashikueshmërisë. Pra atyre që model statistikor kanë parashikuar, pak a shumë aty është, pra plus minus 3.5% temi ka një marzh gabimi në favor ose disfavor të njëri kandidat, kështu që kjo nuk më surprizon. Po unë kam thënë fakt gjithë ditën e ndjeshme, por edhe më parë kam thënë këtë. Unë jam shumë dyshues që rezultatet e sondazheve të kenë qenë të gjitha të njëjta, sepse ashtu sikur një sondazh gjithmonë nxjerr atë vijën pa që
që ka bishta në të majtë në të djathë, edhe sondajët ve, do të këtë disa sondajët i dalin në ekstremet e majtë ose djathë në aspektin e rezultateve të këtyre sondajëve. Që do thotë që ka pas një loj vetë censurimi nga anë e kompanive dhe sondajëve, disa për tyre për arsye legjitime, sepse herën në 2016 nga gabuar shumë, edhe i qenë shumë konservativ në mënyrën se si ato i kanë transmituar këto mesazhe të popullisë amerikane. Edhe kështu që unë mendoj që në fakt zgjedhja ka qenë shumë e qartë më parë, por sondazhet nuk është se i kanë deklaruar ato, sepse kanë pasur frikë themi për mos qenë shumë gabim. Dhe elementi i tretë ose më shtet të fundit këtu është që është shumë e vështirë për të parashikuar në këtë moment politik në cilën ekziston Shtetet Bashkuara, zgjedhjet dhe preferencat e publikut amerikan, sepse kemi një zhvendosje të madhe të votës nga një krah në krahun tjetër dhe anasjelltës, që thotë që e bën modelet politike dhe modelet statistikore edhe më të vështira. E qartë. Shumë faleminderit, zoti Mema, kënaqësi të bisedoni. Faleminderit.